أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون. ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، إنك تجعل الحزن شئت سهلا. وبعد، فلندرم الله نمضرور تبارك وتعالى تشي بركات اللارت ماضري ستي بيم صلوات كم سلام محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم. شوقت تي فاميلا سيتي ذات جث اتيرا بورا ذا غراوة تسلت كان ديكور ذا واجدوين تان ديكن روغنا تي بور تمال ديري صدق ساي ديتا ذاتا تسلت بين پاسنش ديري نكيامت پاستاي اللو سم الله اما ضروار چوتناشتو يدين تناكويتاي اتا چكا كمي هروار تنمساتا چا نوكي دين اتنا بي پرا تيرا چپو نوين ما تجفر زوتي تيرا كمسوار تبارك وتعالى. Pastaj të ndëruar vëllezër dhe motra, edhe me të jemi në surën Yasin, ma konkretisht në ajetin 68 deri në ajetin 76 të kësaj sureje të bekuar, ku i madhi Allah Azza wa Jalla më lart ceku shpërblimin e gjenetlive, besimtarve, burrave të mirë. Se qëfar e mire i pret ata, apo thuaj në shumës, se qëfar të mira i presin ata njerës kur të dalim par atë madhët Allah Azza wa Jall. Për baltyne, ceku i madhët zëtë se qëfar i pret, gjunahqarët, mëkatarët, qëfarët, pabesimtarët, idhujtarët, jo besimtarët. Se qëfar dënimi pret ata të cilët e kanë kundërshtuar ekzistimin e ditës së kiametit apo ringjalljen. Ashtu siç na tregoi i madhi Zot se ata të cilët nuk e kanë adhuruar Allahun, në fakt e kanë adhuruar shejtanin.
Dhe se Allahu Azza wa Jalla ka tërhequr vërejtjen njerëzve që nga fillimi i dunjas, se shejtani është armik i qartë, i përbetuar i njerëzve. Ndaj ka qenë dashur njerëzit të mendojnë në armiqësinë e tij, në kurthat e shumta të një pasnjëshme të tij. Me të cilat kurtha ai arriti të lajthi, të devijon, të humbë, të qet në dalalet, shumë e shumë gjenerata, nga fillimi dynjas deri në këtë kohë kur ka zbrit ai jetën, po vazhdon edhe më të i deri sa dhe kësaj dite. Dhe dhe në kiamet dhe të vazhdoj. Pas këtyra jetëve, i madhi Allah Azza wa Jall sjell argumente të ndryshme, pra jetët të cilat i kemë para vetës. Sjell argumente të ndryshme për fuqinë, për një shmerin e të madhit Allah, se ai është Zot Gjellëshanuhu. Dhe se Allahu do të ringjallë njerëzit në ditën e kiametit, la ilaha illallah, dhe se kjo dynja kalon shumë shpejt, ashtu si që kalon jetë e njeriu të shumë shpejt. E njeriu pse ndryshime gjatë jetës e ti, dhe a i sheh ndryshimet, tek vetvetja, po e sheh edhe tek të tjertë. Për të treguar robit Allah, ose kjo dynja nuk është kriju në të përgjithmonë me jetu. Pastaj madhe Zot sjell argumente tjera të prekshme, të cilat tregojnë për fuqinë e Zotit, për mirësitë e begatitë e mëdha të Allahut ndaj njerëzimit, e që është krijimi i baktive. Baktit shtëpiake, të cilat ne i përdorum, janë dhuntije madhe, të madhe të Allah, ku jetë e njerëzve është ndërlidhur ngusht, shumë ngusht, me ato bakti, të cilat i madhi Zot i ka krijuar në atë formë për njeriun, i ka nënshtruar dhe i ka bërë që njerëzit të kenë nën pushtetin e zotërimin e tyre. Pas kësaj i madhi Allah te bareke u te ala, cek gjithashtu, në fakt para saj, po në mesin e këtyna jetëve, se pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam nuk është poet, dhe se Koran nuk është poezi, por pejgamberi është pejgamber, dhe Koran është fjalët madhët Allah të bareke wa ta'ala. Për të treguar Allahu në fund, se me gjithë sillje në këtyne argumenteve të shumëta, ndaj atyre, ndaj njerëzimit në përgjithësi, për duke akujtuar i dhujtarve me kas, ata prap sa prap vazhduan që të qëndrojnë besnik ndaj idhujve statujave, të bëjnë kufër dhe shirk, vazhduan të shoqërojnë ata, apo t'ja bëjnë rival të madhë, t'i bëjnë shirk të madhë të Allah të bareke o të ala. Duke menduar se ka hajpi tyne, anë faktë nuk ka asë gjë, pre asë kujtë për postë madhët Allah, asë zë u gjelë, e lërë me pre idhive statujave të cilat janë të ngurta. Dhe në fund fare krejt, i madhët Zot e ngushlon të dashën e ti, pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam, i cili mërzite dhe preokupohi, shqetësohej shumë për fyrjet, për presionin, për luftën, që e bënin i dhujtarët me kas kundër islamit, kundër Koranit, kundër pejgamberit, kundër sahabëve, po dhe për kufrën e tyre, pse përqendrojnë ata në kufër kurse i kanë para vetës argumentet më të qarta se sa hana në 15 apo diellin e mesditë. E Allahu ngushëllon pejgamberin e tij që mos e mërzit, mos e merrë me ta, lënaj neve ti ata. Kënë natyrisht të shumë pika të shkurtra, e tani i shkoj më në detaje shofum se çfarë na thot Allahu në këtë ajete të mrekullueshme të surës Yasin. Thot Allahu: "Mas'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wa man nu'ammiruhu nunak
يكسه في الخلق أفلا يعقلون. Dhe atina që ja zotë të mjetën. Çdo njeriu që ja zotë të mjetën, e mërin pleqerin. Në ne kësë hufil khalqë, e ja këthejmë brapsht. Pra se kurse këthejhet në të kondër të nësaj. Njëherë ka qenë i dëpt, o rrit, o bëj fort, o bëbur, po pastaj ka filluar me o thi, edhe mëtej me o plak, me o kërosër. Ka fillu me i humbë ajo fuqi që ka pas, ajo forcë, kanë fillu me ju dopsu edhe shqisat e tina, ashtu që më nuk sheh që është ka pa më herët, nuk në dëgjën që është ka në dëgju më herët, ma dje dhe zë nuk ka që është ka pas më herët, nuk mund të vrapoj, të punoj, të gjallëj, që është ka vepru, që është ka punu më herët, a nuk nalën, njerëzit me mëndu për thëtë Allahu në këtë ndryshim të gjendjes e njeriu. A nuk ndalen me kasit, po dhe të tjert. A nuk ndalen me mëndu ata, vetë vetën e tyne. Se si ndryshan njeriu. Ka jetë është njaj shumë me ajetën e surët rronë që këmi cikë më herë. Ku Allahu azze u gjelë thëtë, Allahu khalqakum min dhafin. Allahu ka krijuar ju të dëpt. Fëmiu lindi dëpt. Subhanallah. Fëmiu lindi dëpt. Nuk është në gjendje as gjë më bën për vetë vetën. Vetëm në sand. Qa më në bën ai mërë frimarje instiktivisht. Për që dina i më qu, e me lyp, e me hongër, e me ec, e me nga mësna në zvet, me thala ma gjinë se më në tu, s'ka të katë, pas e trunën e katë shtë pastër, s'ka gjendë në te. I dëptë, pra qëllim është, i kemi krijuar të dëptë. Thumë me gjale me mbaqdi dhafin kuëtën. E pas taj, pas se ju ka kriju të dëptë, o rritë në sani, o rritë, ju ka ndashtë vite. A ma është bojë fortë. Thumë me gjallë me mbaqdi kuëtën dhafën në shejbe. E pas e ka bërë të fort, tani qka ma se bërë të fort, vjen dëpsia prapë, dhe vjen të thinjurit, prapë pleqeria. Ja khluku ma jesha, kërjen qka të dënë. Wa hua l'alim, u l'kadir, ajo është gjithë dishëm dhe i plëtë fëqishëm. Ndërsa në surët e Nahl, thëtë Allahu të barëke wa ta'ala, wa Allahu khalqakum, Allah është që ka krijuar juve, thumë të wafakum, e pastaj është ai që ju bën me vdek juve, ju vdes. O minkum men ju rëddu ila ardhe lil umri li kejla ja'le min ba'di ilmin shej'a. Inna Allah alimun qadir dhe ka prej jush, i cili këthehet, ju rëddu këthehet, në një mosh të shtyër, ku asë gjë nuk di, pasi që ka ditë shumë sene. Ndryshim, njeriu është në ndryshim të vazhdu shumë. Si kurse, gjdo krijes tjetën fakt është në ndryshim. Për ata shkënsart, neve ne vërtetojnë se to ka ndryshon në vazhdim, për dhe djeli ndryshon në vazhdim, për dhe detet ndryshojnë në vazhdim, për dhe kodrat ndryshojnë dhe çdo gjë tjetër ndryshon. Por këto fjala për njeri është në ndryshim. Pra, Allahu pa thët, këto në surët Jasin, wa men nu ammirhu, në ne kishu fil khalq. Ati që a zatëm jetën, e këthejmë, se kërse në të kondër të nësaj. Pra, prej forces, e këthejmë në të dëptë.
prej një fuqie, një burri cilë të ka qa, të ka qa borën, e hakullin, e malin, e kodrat, tash është i dëpt, tash është i dëpt. Ndryshim e gjendjes e ti. Madje kruset, gati kryti prej këtë tukë. La ilaha illallah, i madhruar është Allahu, i cilë nuk ndryshan, dhe shdën gjithë tjetër pas Allahu të ndryshan, të bareke wa ta'ala. Njëriu, kërë sheh ples të shtyrë në mosh, se se ecin dal nga dal, si breshka. E që ngritin dorën nga dal, e pinuj nga dal, e flasin nga dal, madje nga njëherë kryti prej këtë toka. Të kujtohet kjo ajet Kur'anor, la ilaha illallah, po dhe këto ajete tjera të surës An-Nahl, surës Rum, ose ati që merr Zoti mendjen krejt, e ka plan harresa, s'din më asë gjohë. Kthehet tamam sikur se kur ka lindur që s'ka dit asgjë. Siç ka thënë Allahu, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamun shay'a. Allahu u nxjerr apo ka nxjerrur juve nga barkat e nënave të juaja duke mos ditur ju asgjë. Pra se thash më herët nuk din as me thith. Zaç një pjesë e madhe ty në din, me njëherë me marrë rëshqim, ose vjetat e vogël, me njëherë qohen, edhe i bojnë tërt na në zvet me thirë. Fëmija, jo, pra ta Allah nuk po thotë për hajvan ashtu, ja, po për insan, nuk din asgjë. Pra, ndërsa këtu në surët në Nahl, po thotë Allahu kapi njerëzve që i kthejmë në atë derigjë, në atë shkallë, ku ata më nuk din asë gjë. Emnin e djallit vetë se din. Grune vetë nuk e nje. Nuk e nje. Pasi që ka njoftë shumë njerëz, ka ditë shumë gjëra. Pra këthejë se fëmiju. Anë pëse fëmiju në tanë e dojnë. E ledhatojnë, e keshin me te, e knaqën. Ndërsa plakën nuk e dojnë. E pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, me që është kjo ajet këto, fjala jetu përmendë, surës e Nahl, ka bo doa aleyhi salatu wa salam në namaz, pej dawe që ka bërë në namaz, u a u dhubëke min ardhelil umër, u a u dhubëke min ardhelil umër, dhe kërkaj prej tijo zëtë, më mërujt prej kësaj moshe për ju dhe kohore, të cilën e ka cek Allahu në surët në Nahl, wa minhum men ju rëddu ila ardhelil umër, li kejla ja'leme min badi ilmin shej'a. Dhe ka prej tyre që kthehen, shkojnë, apo arrin në një moshë në një kohë, ku nuk din asë gjë. E pejgamberi po lutet në namaz, alejhi salatu wassalam, o Zot, rua mu prej asaj moshe, prej asaj periudhe, pra mos ma mundso, Zot, me mri atë kohë ku nuk di kur gjë, nuk din insan, s'din, nuk din an banjo, an shpe, an rrugë, nuk din as gjë, nuk din. Kjo është rëndë. Natyrisht që ka dhipi Zotit mirë se ardhë, por me lutë Allahun, se kurse që lusëm Allahun me naruj pe kaderëve, pe smundje, pe shumësen e tjera, e lutëm Allahun me narujt edhe prej kësaj gjendje. Si dhe që tjetë, këthejmë të ajetë në surët Jasin, ajetën që kemi pranë. Pra Allahu i madhruar, të bareke o të ala, po jo a bën me dije me kazve. Thot dim nuk e thirin, komentë i këte ajeti, Allahu alem, thot ama, mendoj se Allahu Azza wa Jalla në përmet këtij ajeti Kur'anor po don me u bën me dije me kazve. Po dhe këtë njerëzimit se kjo dunja është në ndryshim e sipër dhe se njeriu nuk është krijuar për me jetu në te për gjithmonë, ai do të shkojë pa çare. Nuk nalet mosha, nuk nalet ditë, nuk nalet koha. Nuk nalet
të zbukurohë sa të dushë, bënë operacione plastike sa të dushë, ndryshë datën atë jetë lindje sa të dushë, ndryshë, qëka të dushë më? Por vitet e cënë, vdekja afrohet, thjesht nuk je krijuar në këtë dynja për të jetuar për gjithmonë. Pra përdan Allahu ma bo me dija atyne, se kjo dynja nuk e ka ngejë, nuk ka mbet as kujt, andaj nuk kam ju mbet as juve. Pra jeta është e shkurt, shfrytëzën e ojë ju njerëz, ajo është kalimtare, kalën shumë shpejt. Dhe se ju jeni krijuar për ahiret për botën tjetër, ojë ju njerëz, dhe sa e botë është ku në te ka qëndrëshmeri të përhershme dhe nuk ke më kushkan prej saj apo jashtë asaj, se s'ka botë tjetër. Dërsa për këtu hitë po do të medalë të gjithë. Dhe ja argumente një për argumenteve. Ja se se ndryshën njeri jo. Dhe vije vdekja dhe shkallë. Mund të jetë në lëdhshmeria këti ajeti kuranor, me ajetin para prak, ku i madhi Allah azze u e gjellë, u thamë me kazve, se po të dënim ne, do të ndryshënim formën e juaj. O leo në shavele me sëkhnahum, ala me kanët ikum, ala me kanët ihim, po të dënim ne, do të ndryshënim pamjen, formën e tyre, ose do të bënim dirra me mun, ose gurë, drëndë, trupat ngurtë. E tash pa thotë Allah, pa dëmë vërtetu fuqinë e tina me këta jetë. A ti pju kërsnoj, por këtu po ju të regoj se a shëftë që ndryshën njëri ju? A shëftë se ndryshën njëri ju? Për një gjendje? Po ashtu ka mësimi ndryshuve për njëherë. Ose me ka se të mëhonin ditën e kiametit, e Allahu po dënë një usil argument se mundësia e rinjallje se njëri ju të në botën tjetër është shumë e lehtë, sikur se që është e lehtë për Zotin ndryshimi i gjendjes së juaj, dal nga dal, dal nga dal, dal nga dal, dere sa dje një kohë ku do të me të kapë për dore, e me të ndihmu, bile nga njëherë në krymë punas për dore, me të kapë, dohet me këllicë, e nga njëherë me shtratë krejtë. Se s'lëvizë heqë. Qysh e bënë Zotin njeri ju me kalinu për këtu faza, e bënë njeri ju të mundshme, apo ja e ka fuqin, mundësin, edhe më rinjallë njeri ju pa asë një problem të barë kjo tarë. E felaja akilun, pra nuk nale me mënduar njerëzit në këtu fazën e për të cilat kalon njeri ju. La ilaha illallah, njeri ju në fakt ka të cilat ka argumente, mjaftojnë ato me të vetën e ti, e në vetën e ti ka argumente sa të dush, u afien fësikum, e felat të besiron, dhe vetën tuaj kinë argumente mjaftushme, a nuk shikani? Por pjesa sajna është edhe kje jashtë mja, pamja njeriut, deri dje fmi vogël, o rrët tash të këfmi mo, tash o djelesh, ta një burë, është i fëqishëm, është i dishëm, është i malë, është i fortë, dhe dal nga dal, vije, kthehet edhe njëherë, dhe i humë forës, i humë fëqia, i dopsojnë shqisa dhe, deri sa, ndoshta nuk din asë gjë, pasi ka ditur shumë gjëra po shumë sende. A nuk mendojnë njerëzit? A nuk mendojnë? A nuk mendojnë? E sa e seheri madhë zëtë në drejtojtë këtë formë? A nuk mendojnë njerëzit? Pra ju njerëzit që të mërgishtin kryo me ndonë e mërë. Me ndonë e mërë ju njerëzit se jetë të shkon e flutëron dhe s'kthehet më, nuk kthehet më. Ditët më rapa nuk kthehen, vitët më rapa nuk kthehen, koha nuk kthehet më rapa. Bërë qëfar bërë, veprove qëfar veprove. Aja ka lejmo, nuk theje derin kiamet, la ilaha illallah. Fëtë Allahu në vazhdim, të barëke vë ta'ala në jetin viju si 69, wa ma allemnahu shi're, wa ma jem bagile, in huve illa dhikrun wa Kur'anun mubin. Ne nuk ja kemi mësuar poezin pejgamberit Muhammed sallallahu aleyhi wasallam. Tani, këta jetë Kur'anor, Allahu dënë me spastruar librin e ti se nuk është poezi dhe pejgamberin e ti se nuk është poet. Më lartë foli për rinjallje që është parim bazament, bazë për bazamenteve të shëriatit, të dinit Allahot, tash pa fletë për një bazë tjetër, e që është vërtëtsia Kur'anit,
Po edhe pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Wa ma allamnahu shi'ra. Dhe ne nuk ja kemi mësuar ati poezin. Pse tha Zoti këtë? Sepse një pjesë jo e vogël e Mekasve, thuj ndryshe, një prej akuzave të Mekasve, krerëve Mekas, kundër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ishte se ai është poet. Poet është ai. Po edhe akuzat tjera, se ai është magjistar. Për dire se është poet, këta që për në thot njëve, fjallë që për në recitan, e që është që në jetët koranore, jenë poezi. Pa atë kur thojnë, ai është magjistar, në nënkupton fjallë të cilat për në thot njëve, jenë magji. Ose, i ka marë prej fashëthënave të kaluara, i ka përmledhur dhe pëthur diçka. E satir. Por këtu Allahu, po e spastran të dashurin e ti, që të ketë qëfar do lidhje me poezi. Vëma allemna husher, nuk ja këna mësu ati në poezi. Vëma jem bëgjile, ma dje nuk meriton, nuk gudzon, nuk i përket pejgamberit poezia. Arabët, në kohën e pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, vazhdojnë edhe sad, por veçantin kohën e pejgamberit, kur ka arë pejgamberit dhe paratina, paratinja, 300 vite paratina, edhe ka vazhdu pastaj edhe disa shekuj, masarës e pejgamberit, sallallahu aleyhi wa sallam, thash vazhdojnë edhe sad, por më njëritum, atër kanë qenë në kulminacion, kanë qenë njerëzit më të famshëm në botë për nga poezia. Më të famshmit në botë. Zaten, ata që kanë pasë, që poezie kanë pasë. Nuk kanë pasë civilizime, sikur se qifutët, sikur se persianet, sikur se romaket, nuk kanë pasë. Por e kanë pasë që të dhëntia, ka dhënë Allahu. Zaten Korani këtu dënë me i sfidu, me i bua i e gjazë, o e ka silë Koranin, ku i sfidan për nga ana e letërsis, e gjuhës. Sikur se atje te Isau alaihi salam, ku mjekësia ka qenë bajak e zhvilluar, e Allahu ka silë mrekullit pejgamberi tina për ballë të arritave të arritrave që i kanë ata për të sfiduar, e që është shërimit të sëmuarve, këthymja të pamurve atyne që ka lindur të verber, madje dhe rinjallet të vdekurit, ose kërijimi i zëgjve prej baltes e pastaj me i fryje me emrin Allahot dhe që o të flëtëran për mi sfiduje poplën e vetë. Pa dashtë më këthyna atë qështje, sepse kema jetë të begit gjata dhe e kem shumë jetë dhe shumë më habet me thanë, me folë. Ata akuzuan pejgamberin se është poet. Koranën pra është poezi. Arabet ishin, kishin poezi në shpirë, në gjuhë, ma di gjuhë, ma e gjuhës. Ma e gjuhës, dhe se të kësaj ditë atë. Arabet janë të që ditë shumë poezi. Arabi ka qenë një gjendje, sëtë më pak, ka qenë një gjendje, qka të dush dënjat më të përgjishme poezi. Ndash më fali gjarat, ndash qka të dush të vesh të qka për dënë, me debatu me te, të fali qka të dush, a i ta këtër një poezi. Pastaj poezia arabe, nuk është poezie Shakespeare-it e Naim Frashër-it e aty në farë letrarve rësë atje, këtë, ja. Poezia arabe është e njërime të veçantë, ku nuk bën me dal jashtë atyre kornizave. Nuk bën me dal, po dal jashtë aty në kornizave, aje më nuk quhet poezi dhe si e tilë nuk vlerësohet nga poetet të famshëm. Dhe i vijë turp dikujna me thana të virësha. Lje krejt atë, po vësa për një hori e ceka.
شعبيو كثام بيت عبد المطلب عبد المطلب جيوش پیغمبر صلى الله عليه وسلم نو كا پاس بي ابي وايز اديال بريتينا ده لوزفتينا اتاش بلوزفتينا پیغمبر يون سوش نب پروپي ديم وايز اف ني پاس تر ني پاو ده ستر مي اسابه نو كا پاس اس ني چ نو كا ديت پوزي كريت ين مارو فزي بر پاس پیغمبر محمد صلى الله عليه وسلم الله كبو حرام پوزي برات الله فقط وما ينبغي له نك مريتان نك قدزان نك بركت ناتورة سكتين يريو مسيين بايت برات كان ثان علمات تجيب كومنتاتور القرآن تجيب هستوريان ذو علمات تتير تشكين سالة تتيرا سبيغمبير صلى الله عليه وسلم نيتا اتي نكا تشين نجانية اسني تذتمن فير ستروف مادية نرش تنی استروفه تنی ویرشه تنی کاسیده مثان پرمنش پا چیشه کثانی پایت یا کثان کبتم پر فرمن یا کان درشوار اده کان درشو پا تینه کرنیزاوه چی ثاش چی چون عربشت البحور جون عربش نشکین سوه چان چی میرد بتم مبر کفزیمن ویرشاوه و هات شکینس اون اکام سوار e kam su dhe ka qenë për shkinësa më të randa që mu kam duk mua në fakultetin e gjuhës arabe atje ku kam studiuar. Sepse unë nuk jam arab, sepse unë si jam poet, dhe mu ka dashtë shumë mund i madhë për t'i kuptuar dhe me kërkun dinjë për shokëve të mi, mi misëqarë. Se kur dikush që hi në klasë parë, e thët atina në klasë pestë, hajde kalëzëme që shbojnë në tyre klasës parë, se ma ka pështjelë mësu se krej sensë për marvesh. A tu të leten për ato? Që në klasë pestë. Po për to që në klasë parë, kësë marvesh sende i doken në malë. Si do që tjetë, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, asë një të vetëmen strofë, të vetëmen reshtë. Të një poezie, nuk ka qenë një gjendje me thonë, Allahu ja ka ndaluar. Nuk i përket pejgamberit, e pse thjesht përgjigja, sepse po të ishte ky poet, apo po të mirej me poezi, si kur se farefisi i tina dhe këtë popli i tina me kasit, atëherë do të kishte rrezik që të përzihet poezia me jetët koranore. S'pa ku të dikush, e Allah nuk dënë. Kë njeri është i përzihedhur për fjallë të Zotit edhe kaqë, jo për fjallë të poetve. Me tu, me rëntitjet, nuk ka dertë. Dhe të mirë në ta, këja, kë nuk bënë më marë. Pra Allahu për thëtë, wa ma allemnahu shire, ne nuk ja kemi mësuar atina shire, poezin, wa ma jem bëgjilehu, dhe nuk i përket atina, nuk i takën atina, in hua illa dhikrun vë Kur'anul mubin, e kë, Koran, kë liber që po alezën juve, kë njeri, o, ju me kasë, po dhjë të tjërë deri në kiamet, nuk është tjetër vetëm se dhikër për kujtim. Është kushtetur e jetës suaj nga djepi deri në varë, u a për kujtën, u këshillën, u mësën, u asëqarën dhe spjegën rrugën e vërtet dhe të shëndoshë. O të regën cëllat jenë punë të mira dhe cëllat jenë punë të këqia. O të regën cëllat jenë punë të më të mira se sa disa dhe tjerat më të këqia se sa disa. Pra është për kujtim, është Kur'an, mubin i qartë, i cili u asëqarën juve jetën e juaj. I qartë për të kuptuar, i qartë me te për të punuar, i qartë i cili u asëqarën rrugën e vërtetë, e cila u shpije, drejt në asist madhët Allah, azze u gjithë, li yundhire men kane hajjan, wa je hikka l'kawlu ale l'kawmi l'kafirin. Wa je hikka l'kawlu ale l'kafirin. Vajdojnë me te i madhët Allah dhe të regan për misionin, dëtyren e Koranit, li yundhire men kane hajjan. Korani është një kushtetut. Për tja tërhekur vrejtën aty në që janë të gjallë. Të gjallë, po për gjallë, ju për vdekun.
Kurani nuk është për të vdekur o ju njerëz, për të gjallë. E shumë muslimën në këtë dunja, Kur'anin e përdorin për të vdekur. E ju për të gjallë, se përdorin për veti. Dhe vetëm në rast, kur e përmendin Kur'anin, kur interesohen për të lexuar Kur'an, është kur dojnë mi lexu të vdekurve Kur'an veç. Mja knune e hatë me babë, sa nanë, sa gru, sa borë. Thua se Kur'ani ka zbritë për të vdekur. Allahu po thot li yundhire men kane hajjan, që tu atërhje kë vrejtje, apo ti paralajmëran, ata që janë të gjallë. Ani pse këtu nuk kuptim, i bie të gjallë, i kanë zemrat e gjalla, e kanë mendjen e gjallë, i kanë syt e hapur, e vesht e hapur, nuk kanë perde para syve tyne, nuk kanë dryna në zemrat e tyne, por i nënështrohen të vërtetës, e kuptojnë hakon dhe punojnë me te, ndryqohen me te, odhëzohen me te, mësohen me te, e që janë besimtarët. Pra Allahu po i qunë besimtar të gjallë. E për baltyre, pa thëtë Allahu, o e hikka lë kaulu, ale lë kafirin, por në anën tjetër, me qenë argumentë kunder kafirin pa besimtarëve. Kështu që Kur'ani është udhërrëfyës për bo njerëzimin gjithësësi, ama ata që përfitojnë janë të gjallë, e të gjallët janë besimtartë. Besimtartë janë të gjallët. Allahu po i quanë. A në pse Kur'ani pra, drejtojtë një dim të gjithve, që ka thonë Allah Azza wa Jall, u ohje i leje, hadhe lë Kur'anu li unë dhire kumë, u amem belagë. Në surët e lenam, dhe më është shpallur mua kë Kur'an, që të atërheki vrejtjen juve, juve me kazve, u amem belagë, dhe atyne të tjerve që shkon kë Kur'an, deri neve sëtë, dhe dhe atje në Bruxelles, dhe deri në Washington, dhe në Tokyo, në Moskë, dhe në Kiel atje në fund, dhe në kejtë dy janë. Kumë rrinë Korani, atje arriti paralemrimi tërheqja vrejtjes, o ju njerëz, a dhërën e Zotin njësë të kene një zëtë. Pra, lëndër e men ka në hajën, Korani ka zbritur një tërhek vrejtjen të gjallëve, po e quen besimtar të gjallë. Është rahmet dhe mëshirë për ta, sepse ta përfitojnë brejtina. O i hikë al kaule lë kafirin, ndërsa pa besimtarët, ata nuk përfitojnë brejtina. Amo, Korani mbetet argument këndër tyre në ditë në kiametit. Kështë që Korani të këmë një ikë ata. Njerëzimi së më një ikë në Koranit. Ose Korani ka me qenë argument kënë pro nesh për ne, ose ka me qenë këndër. Pra ta ka në hadith, Korani është hujjetun leke o alejk, është argument për ty e se këndër teje. Ska të tretën. Për besimtarë, Korani është argument për ta. Sepse punojnë me te, sepse jetojnë me te, sepse odhëzohen me te, e gjojnë vetën atë, e adhurojnë Zotin me te, të barë kjo të ala, knaqen me te, jetojnë besim bastina. Dhe kjo është kuptimi për, kjo është kuptimi për gjithë shumë i Koranit. Ndërsa të tjere nuk përfitojnë, nda edhe mbetet argument kundër tyre. Pra Korani ka për të gjallë, e jo për të vdekur. Në vazhdim i madhi Zot, në jetën 76, në jetën 71, 72, po dhe 73, cek argumente të cilat të rëgojnë për fuqinë e tina, e si shtam në fillim, sjell krijimin e bagtive shtëpijake. La ilaha illallah. A u alam jarau, a nuk e shofin ata? Ata njerës krejt, a në pësa jetë për drejtohen me kazve, aty për zbresin, në zemër të Mekës, në bërë qabës, a për rrëth aty këtu ku ishte pejgamberi. Herë aty, herë aty ku të qëllën të, kur i vintë në Gjebrail, apo në Mekë, kërësoria. E vëllem jarohu, a nuk e shofin ata njerës, por edhe nasat,
por dhe të tjerët që nuk janë me ne dhe që nuk janë besimtarë. أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. أنا كشوف ناتانيال. سنجا أيا نجا أيا. أبو بريا ساي. شكان كريوار دور تتونا. أنا كشوف ناتا. سبريا ساي. شكان كريوار دور تتونا. أنشت أذا أبيان أذا بغتيت. فهم لها مالكون. Bakti, të cilat ata njerëzit i zotrojnë, i kanë në pronësim. Për bakti ka për qëllim delet, lepet në bolica, delet dhe dhitë, që në bakti që të pijake. La ilaha illallah, vetë krijimi i tyne, si krijesa është dhënë t'i e madhe Allahot, për njerëzimin. Së dyti, kur Zoti i ka bërë zotrus, ti e zotrus, pronar, e aty në baktive, aty i hajvanati, është dhënë ti tjetër. Subhanallah, një deve, për marë matë madhe për baktive, se delja është vogël, po edhe delja, derit e devja, e madhe, një thmi i vogël, vetë sa den, me majtë për litari, e prejkë tak, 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 të ka me parë dhe devja kuptan dhe bjen. Ta ne, edhe kjo hipermi. Ta ne prej tak tak qohet ajo. Po qka është kjo fëmi për balla saj deve? Ma dje një fëmi nëse ju prim për para deveve, ato me që një karavan 100 deve. Kjo jesë për para krejt, ato i shkojnë ropa. Po edhe devjet, një qopan, Nimi dele shkojnë për mas. Në ka nevoj nimi dele, nimi që bona. Nja. Pse? Sepse Zotja ka nënështruar njëriut. Kjo dhëntin vete. Kjo dhëntive të vetësht. I ka nënështru. I ka bërë të afër ta me njëriut. Për kunder, shtazet të egra. Ato për me nënështruje, dohet mundi madhë. Pra të rësie me nënështru një ujkë, me nënështru, anë pëse ujkën thonë, i vetë mja shtalë që nuk nënështruhet, nuk zbutët është ujko, thonë që është. Me nënështru një shtalë, me nënështru, me zbutë, thuj, ma butë, ma ndryshe, një tigra, një luana, një elefanda, dohet punë e mave, dohet shkollë, shkollë dohet për atë punë, për me zbutë atë. Ndërsa me zbutë, lëpë të bëllicat e delës kanoj shkollëveqësa, të vetë ndëbuta. A të vetë rrinë me njerës. Po. Po. Ka kriesat vogla. Zjarë me shkriese e vogël. Po njerë jo që nuk mund e zbutate. Po ikë pe i tina. Ndërsa devja e madhe, nuk ikë pe i sajna. Sepse atë e ka kriju për njeriun e ka nënështruar njeriut. Kështu pa thotë Allahu. Edhe kështu është praktikë. Njerës di posedojnë ato. Pra, kujtëni ju njerës, anë nuk e shifën ju njerës, pa thotë Allahu, se prej asaj, prej, sepse pjesë, sepse Allah është delësan ka kriju për neve, huë ledhi khale kalekum ma fil ardë gjemija, Allahu për ju ka kriju këtë që kam tokë. Po këtu për i cekë një pjesë, e që janë baktit, shtëpjake. Që ka krijuar për ju ju njerës dhe ju i zëtërani ato. Pas ta i vazhdo në thotë, u dhellelna halahum, Fëminha rëkubuhum, o minha je kulum. Dhe ato i kemi bërë të nënështruara. Njëherë, thët, i kemi bërë që ju të keni në zëtërim pronar. Tash, thët, i kemi bërë të nënështruara. La ilaha illallah, të nënështruara. Të nënështruara. Në mesin e ty në pëthët Allah, prej këti nënështrimi që a kemi bërë ju të këtë shtazë, ju i hypni atyne. I hypni aty, në hypë devës. Edhe hece, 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 sa të dushme të. E përdorë mjetë transporti. O minë hajë e kulunë dhe për i ty në hani. E prej në hanë mesh. O a kemi në nështruar ato. Njeri ju më ndalë, e që dëhet më ndalë besimtari. Së është i gjallë,
Kurani thon ka për gjallë. Mi këqyri këtë botë shtazore, por në këtë ras këtë bakti që ka kriju Zoti. Për ata tja Allah thët, e felajën dhurune i lel i bilikej për khulikat, a nuk e shohin deve se si është krijuar. Laj, laj. Tuk e filluar nga koka, deri të bishti, deri të e farë që e thujnë samarit në qëtë nacional, gunga, deri të këshputat se se ka. Në të gjitha antë, me shiku se se ka kriju Zoti, se se Zoti a ka marrë gojen. Imaginëm e këllon Zoti hajvant me folë, e me bërtitë, e mua në ku. Qa këshën bojna? Qa këshën bojnë njerëzit? Por Allah ja ka marrë gojnë hajvanit. Sflet hajvanit. Nuk bërtet hajvanit. Nuk dënë mua në kuaj të njeri ju. E në kohët të Zoti vetë. Por ju të njeri ju. Pase se ka bërë me katër kam. Se ka bërë me dy. Për ka bërë me katëra. Sepse ka dashur që në këtë formë me qenë. E njëri ju me pasë mënësi me hypë e me përdorë. Me përdorë, sa dënë me përdorë. Por kur dënë e prejnë, edhe hanë ka ushqenë. Pas e thëtë Allahun vazhdim, halatë se këtë dhënë të tjera. O e lehon fi ha me napio, o e me sharit. Ata njerës në to, në këtu bakti, kanë edhe dobi tjera të shumë ta. E marrin leshin e tyne, e marrin kurën e tyne, e marrin brinat e tyne, e marrin vjamin e tyne. Va me sharib, e marrin tamlin e tyne, e pin. La ilaha illallah, e pin tamlin. Po jëtëm që pin tamlin, po prej tamlit bëj një kalablak produkte ushqimor atje. E mush kuzhinën aj prej tamlit me ushqime, me produkte. E mush kuzhinën. Bëhet një fabrike vogël. Jo, po është një fabrike vogël. E cila ja lehtëson shumë njeri ju të jetën. Ja lehtëson shumë njeri ju të jetën. Ai që ka një lupaj nuk o fukaraj. Nuk o fukaraj. Sepse ka tënat mirat. E ka tamlin, ka kosin, ka djathin, e ka mazën, e qëka i dohet një riut, e ka mishin, e ka lkurën, pe lkurën mëjnë me bojnë enë, vesh, shtroj, dhe kanë banë njëzë dhe bojnë ende, pas ta një shetë delena, devena, ljopena, mërpare, ose këmë bënë më ndonë një malë tjetër, dhe që i dohet një riut tjetër për me mbijetu. Po nëse dënë me shku të dikoni përdorë për mjetë e transportimi, o me hypë vetë, ose me qitë malë në ta dhe banë e deve, e lupë. Banë, janë gjithë karotëse në ngrejë. Kësh i bani këtu për njerës? Kësh i bani? Për ata, këtu të mirat shumë ta, të këtyre baktive që ka kriju Allahu për neve. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ata të tamel. E kemi full për tamel, surët në nahel atje, se si del tamli. Që di e malë, kjo thonë. O shqim për njerëzit. Gratis e kanë. Gratis e kanë. Pa u ljo dhe njeri ju. E me bo rabat atë. Rabat me që tamli rabat. E, vetë ka kryu madhe zëtë. Në këtë formë. Që të shërben ty në format shumë ta, njërat shumë ta. Mirë, krejt kja, a nuk kërkan val falenderim mirë njohje prej njeri ju? Pa gjithë sësi po, për ata Allah o thët, e fela, jeshkorun. A thu val, mos t'i jenë falenderus ata. Qysh mos për kanë falenderus njeri ju? La ilaha illallah, me marrën deve, dhe me hy pasaj. Dhe me hecë me te, dhe dy javë, kur nuk e frikë me thonë që pëvdes për temperaturës të madhe, apo pëvdes nga jetja, ja, e kapini e rë ujë, ti bënë rëje vetën tane pëvdes pa ujë,
për të të më sëmërzet, sa e gata qa. Qysh, kusha për shtati këtë krijes, shkretetires ku ujtë, është rallë dhe të paktën të kush, rasisht të kja. Ka rasi këto, për këtë i trentja, thët, i marri me që. I marri një qmendër, thët. Rasi ka këto. E që devja qëtë edhe shkretetir, anije shkretetires, sepse jes largë me te, se kurse me anije që jes leht në përdeti, me mija milje jetës. Edhe me deve me mija milje i kalon, dhe laf se ban, dhe kanë kaluar, një mujtë dhe të kanë hecur, pej mekes në sham, dhe një mujtë dhe të më këthyhe. Po nëse ka pas nevojë dhe më largën shku me to. Pra amës tjenë këta me kasë, po dhe njërës të tjërë, falinderus, ndaj Allahot, për të të mirat të cilat Zotë o ka dhonë, gjithëse si Zotë jo, në të falinderojmë shumë, por me kasët nuk e falinderunë Allahon, se kësi pako një pjesë ma dhe tyne. Pra ata Allahon vazhdim për thëtë, u atë të khadhu mindu një lahi alihëten, leallahum ju në sarun. Ata në vendëse të falinderojnë Zotën, ata vazhduan të marrën për Zota, idhujt, statujat, nga gurët dhe dronjet, të cilët i kishin bërë, duke menduar, se ata do t'ju ndihmojnë diçka këtyne për si miri, apo do t'ju mbrojnë nga ndonjë ligë, duke menduar. Logjika e atyre. Logjika e atyre njerëzve, shekulli 5, i 6, i lindjës e i saltë, thuj edhe i 7, një pjesë. Po mirën, shekulli 20, 21. Po dhe logjika e sotit, një të njëjë bënë. Se da, s'ka pagan, s'ka i dhejtar, a s'ka njërë që adhërin gurën, dronën, se da, shoqirë budista kanë adhërojnë. Shka shikaj kanë adhërojnë, veç ka shikaj. Dhe shumë të tjenë këtë dënja. Që dhja punë e njerësve. Mendojnë se kanë dobi për i tyne. Ata kanë mendu, për dhe këta sëtë mendojnë ashtu. Dhe gjithmonë, paganet, politeistet e kanë këtë bindje. Se kanë hajrë për i ilëve, gurëve, statujave. Dhe imbrojnë ata për i shërë të Allahë në arruajtë. Lajën stati unë e nasrëhëm. E Allahu po më hanë njërë të prejrë, që ata idhëj të kenë mundësi, të ndihmojnë në diqka njerëzve. E që shmi ndihmojnë, kërë ata s'mund të ndihmojnë vetë vetës vetë. Mërë budën më të madhë, unë e këmë pavë më të madhë në dështëta. Të veshur me ari, dhe janë rojnë së të litë ari, në gjashtë mujë, një formë tjetër, një veshë tjetër. Po një mizë me shku që atina budës të madhë që atje, mund të largaj për vetë vetës vetë? Po së mund të largaj. Së mund të i bëj vetë vetës dhe mas dobi, e që ishë mi bo ati që adhëra? Edhe shumë le gjikshme për ata që kanë mendë, e që ishë mi ndihmu tjetërit apo me mbrojt tjetërin për i të ligë, kur ajo është i ngurtë, nuk shef, nuk dëgjan, nuk flet, nuk levizë. I ngurt, i vdekur, pra ta Allah për dhe të lajës të thionë e nasërëhum, vëhëm, lehëm, gjundëm, muhdarun, por ata vazhdojnë apo janë ushtarë prezent të tyne. Ushtarë, ushtri, gjundën ushtri, gjundën ushtri, muhdarun prezent. Këtu i kanë dhënë disa komente, ulemat, komentatorë, si Ibnu Kethiri, Taberiu, Kurtubiu dhe rënë të tjerë. Ose, ata idhuj, statuja, nuk për kanë mundësi të mbrojnë vetë vetën e vetë. Nuk për kanë mundësi të mbrojnë këta që për adhërojnë. Por nonën tjetër, këta njerëzit me kasë, dhe çdo vend, çdo ku politeistat e tjerë, vazhdojnë të jenë së një lloj ushtrie e cila imbron këta idhuj, statuja, imbron, që shtimin e me mishë me shpirt, imbron, dhe është në gjendje më filiju për ta,
preken, rënd nëse i fyn ata, janë gjendje me sakrifiku për ta, e hargjojnë pasurin për ta, madje dhe jetën e tyne për ta, dhe ke për njët një lloj ushtrie, cila e flijon, apo është gatshme, me fliju vetveten e vet për parin e tyne. Kështu janë politeistat. Ose, mund tjetë kuptimi, këta me kas, po dhe ty tjetë gjdo kohë, janë si një ushtri që mbrojnë i dhujtë të tyne, anë fakt ata s'mojnë që ndihmojnë të tyne kur gjo. Ose, mund tjetë kuptimi, këta idhuj, do të mlidhen bashkë me njerëzit në ditën e kiametit, dhe të dëshmojnë kundër tyne, kur dalin para Zotit. Ose, mund tjetë kuptimi, se këta do t'jenë bashkë me ata, idhujt, edhe njerë që kanë adhuruar, krejt bashkë një ushtrije për bashkët, do t'jenë midis gjehenemi. Do t'digja edhe njerëzit që kanë bërë shirkë, por edhe statujat edhe idhujt edhe ata që janë marrur zët karshit madhët Allah të bareke wa ta'ala. Dhe në fund krejt, thëtë Allahu azze wa gjellë, duke ngushëlluar të dashurin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, fala yahzunki qawluhum, mos mërzit ty fjala e tyre, mos mërzisin ty o Muhammed thënjet e tyre. Psa ta thojnë poet shahir je poet, e kanë përdor të na filanë shahir, vetëm se tani përdorin shahir këngëtar, po nuk jo nuk është shumë larg. Se poezia tje shkruhet një herë në formë poezie, e pas taj këmerimin e vetë me zanë e bukur që e ka. E thët në formë me një melodi, fort bukur, pas taj vjen qëtelia, sharkia, kota dina, tjera nga dang, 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 i bën zhurën pak, për me zbukru hala ma shumë, dhe shëndrojt. Për një poezie, bëhet një kongë. Andaj shqiptarët e kanë marë, kanë thonë, shahero filani. Në fakt, kje shaheri bje poet. Pra, mës mërzit ty thënja e me kazve, se je poet, se kurse mës të mërzit të thënje atyre se ti je magjestar, mës të mërzit, mës të brëngaste për ato, thënje të tyne, mës të bërë, pegamir mërzit e shumë, sallallahu aleyhi wa sallam, po qka ka të bëj kë Koran me poezi, me magji, qka ka të bëj kë? Pa nuk o rrita e mesin e tyne, pa nuk e din ata që kur njëtën e vetë kënë një fjallë, një strofë, shtonë pak më hertë nuk ka ditë me thonë poezis, e ku e mëse i poezi mrana natë e qile më shilësyt. Pastaj edhe po të mësën të poezin mënyrë të mësheftë, mënyrë ilegale, po mirë, ata e dinë që ka o poezia, dhe krahazanin, pra të rësion a vjen e vajtë në surët të mutë dëthërë në fund të atje, me emre Allah në gjuzin e para fundit të El-Walid ibn al-Mughira, i cili ka thonë, ojë njerës, lene njerën se pasha të madhën Allah, nuk është poezia që ka përthataj. E di unë që ka poezia, unë jëmë ma poetë se tonë jo, unë jëmë poetë i poetëve. E di unë, e di rime në poezis, e di unë, por s'ka të bëjmë poezikë, ojë njerës, s'ka të bëj. Pra, mërzit i pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, Allah për thët, fele ja hëzëm të kaulluhum, inna na'lemu, ma ju sirrune, o ma ju linon, e ne e dina fort mirë, se qëfar e thonë ata haptaze, po dhe qëfar e mshifin ata. Ne e dina, fe e ruajim dhe e shënojim dhe i logaritim ata për atë që veprojnë e që thojnë ata. Andaj lena neva ta njerës. Të vazhdo rrugën tonë, për cilë njëzë këtë mesajë qëllorë, ndërsa që ka thonë ata të mësë merë dhe mësë preokupo me ta. Natërështë e tha Allah pejgamberit Muhammed sallallahu aleyhu sallam, por kje në mënyrë indirekte, si kurse nga në thuhet edhe të gjithë neve të cilët e kemi sadopak, dertin e dinit dhe mundohem që këtë islam të apërqojmë të tjerve, duke filluar nga më të afërmit të tonë, më të dashurit të tonë, dhe të këmbar njërzimi, që nëse na shajnë, e na fynë, e na lëndojnë, e na etiketojnë, e na qërtojnë, mësullat, të për atë punë, po mësullat për atë punë, se të sopës ta kanë hi e kla, ilahe, illallah,
për kundra zë vetëm që angrit është Allahu. Po kush jet ti? E kush është pejgamberi, sallallahu aleyhi wasallam, ai nuk pas ka shpëtuar prej etiketimeve, prej shpifjeve. E pse me shpëtu ti? Andaj qëndra i fort rrugën e Allahut, me ndihmën e Allahut. Allahu na forcoft rrugën e ti, ja Rabbel Alemin, e na bëfti jemi rëbë falinderus, e jo më hus, ja Rabbe, Zotë e din, më së miri dhe derën e derës në arshëm. Selamu alaikum, rahmetullahi, u barakatuh.